Shokët e këqij, të cilët vazhdimisht vijnë edhe të thrasin ajde sonte në bastore. Cilit ekip ja qet? Sa po qet? Hajde më go mu në qafë teme, qiti 10 euro qëtu, 20, 50. Qafën e madhe e kanë te ne njerëzit. Ma të madhe se devës, të bana, ku të dënë. Deri sa të vjen vijë xhehenemit edhe të len. Deri sa të shtin n'vorr edhe të len. Shok i keq. Sa ki pare, ki jarana e qurana, kur s'ki pare, s'ki jarana, s'ki qurana. Sa ki pare e qurana, ki edhe miq e jarana që shkon një fjalë popullore. S'ki pare, kjo shoqni të len. Që ky shok, që po t'jep cigare, që ky shok, që ty doket mik i mirë, e, shoki, ama njove, që jaran të ka më ty, dy copa i ka një ta jep edhe ti e menon se sakrificë e tij që po e bën për ty. Shoki, a kini bari ta pështjelli? Po, sashe, Qe shoki, menjëherë edhe ti e konsideron se e ki shok të mirë, ky vlla është shoki yt i xhehenemit. Ky, që kur thirr ezani, ky vend se me e këqyr edhe me e ni ezani, ky e këqyr timin, puf, paf, puf, paf, këto e ki ata në i cili ka me pa timin e zjarmit xhehenemit, nëse nuk pendohet. Ai i cili të thret me pi, nëpër kafe, ai i cili të shtin nëpër ambientet e errëta të kafiqeve, ai i cili ta qet si shok i mirë një femën, hajde shoki ta bëj unë ty një. E kom gjetë unë një, e ka një shoqe, e ka kështu në ashtu në edhe na e bëjmë biznisin e lujmë bashkë, edhe ky kujton se e ka shok që ta, që ky nuk është shok i yt. Ky është armiku më i madh. I këtillë ka qenë Iblisi kur i erdh Ademit alayhis salam dhe i tha inni lekuma minan nasihin. Unë jam për ju dyve këshilltar, unë jam tu ju këshillu, nasihat po t'jap që për të mirën tënde e kam. Me bo me e prek qët pemë të ndalume ti e ki këtë dhe këtë. Për ju e kam. Kështu e ki shokin e keq. Pengesë për me ju kthy dinit Allahut e ki shokun e keq.